Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! E përdorni çdo ditë, por nuk e keni ditur se ky përbërës përmirëson shikimin. Ekzistojnë disa lloje ndryshimesh që mund të bëhen për të mbajtur sytë në formë të mirë. Të pamurit mund të jetë shqisa më e rëndësishme, por shumë prej nesh po e lënë pas dore kujdesin ndaj syve. Miliona njerëz vuajnë nga problemet e shikimit duke filluar nga problemet e vogla duke përfshirë skuqen e syrit për të përfunduar në gjendje më serioze si glaukoma. Komplikimet e shikimit për shkak të obezitetit dhe diabetit janë gjithashtu në rritje. Por ekziston një lloj ushqimi i cili do të arrijë të përmirësojë shikimin, si edhe të mbrojë sytë në formë. Një dozë rregullt e vitaminës A mund t'ju mbajë larg gjendjeve serioze shëndetësore të shikimit. Kjo ndihmon në mbrojtjen e sipërfaqes së syve, të njohur me terma mjekësor kornea, si edhe në largimin e infeksioneve. Gjithashtu rekomandohen të hajnë ushqime pikante si që janë piperi i kuq, speci i kuq, të cilët janë gjithashtu një burimi mirë i vitaminës A. Receta naturale për shikim të mprejt dhe shëndet të mirë të syve. Kjo recetë është e mahnitshme për individët të cilët kanë probleme me shikimin. Ata që e kam provuar, thonë se e zvogëlon dioptrin dhe madje disa thonë se u kanë ndihmuar edhe t'i heqin krejtësisht syzet. Përveç se e përmirëson shikimin, kjo recetë ofron edhe veti të forta të përtëritjes. Është shumë e lehtë për ta bërë dhe e lirë. Mjafton që të blini disa përbërës organik dhe mund t'i bëni vetë në shtëpi. Përveç përmirësimit të shikimit, ekspertët e mjekësisë alternative po ashtu thonë se e bën lëkurën më të butë dhe më të shëndetshme. Përbërësi që do t'ju duhen janë 200 ml vaj të farave të lirit, 4 limon, 3 karafila të hudrës dhe 1 kg mjalt. Përgatitja, qëroni vetëm 2 limon dhe prini mirë. Riskat e limonit vloni bashk me 2 limon të tjerë. Pastaj, shtoni karafilat e hudrës, vajin e farave të lirit dhe mjaltin. Përzieni mirë dhe produktin e fituar e vendosni në kavanoz. Kavanozin e merrni dhe e lini në një ambient të ftohtë dhe të errët. Bën edhe në frigorifer. Një lugë gjelle të këtij ilaçi e përdorni para çdo shujte. Ekspertët e mjekësisë alternative thonë se do të mahniteni, se si ky ilaç ju ampre shikimin dhe rigjeneron trupin. Shëndeti i syve është i rëndësishëm. Nëse nuk kujdeseni mirë për ta, ju mund ta humbisni shikimin. Pirja e duhanit, konsumimi tepër të alkoolit dhe mosmbrojtja e syve nga dielli mund të rritë rrezikun e degenerimit makular dhe kataraktit. Ushqimi është një nga faktorët kyç për mirë mbajtjen e shëndetit të syve dhe në veçanti vitamina A. Jo vetëm se vitamina A e promovon shëndetin e përgjithshëm, por edhe i mbron sytë dhe nga dalëson procesin e sëmundjeve më serioze të syve. Ekspertët shpjegojnë se vitamina A mbron sipërfaqen e syrit duke lubrifikuar qelizat. Përveç se kontribon në shëndet të syrit, vitamina A është e mirë për rritjen e eshtrave, shëndetin e lëkurës dhe forcimin e sistemit të imunitetit. Fatmirësisht, kjo vitamin mund të merret lehtë përmes ushqimit. Ushqimet që përmbajnë vitamin A janë mëlçia e secilës kafsh, të verdhët e vezës, gjalpi, patatet të ëmbla, karrota, spinaqi, djathi zviceran.
I thoni lam të mirë syzeve, ja receta me aloe vera për sytë. Tani mund të thoni lam të mirë syzeve dhe të përmirësoni shikimin me këtë recetë të përkryer. Kjo mënyrë vjen nga një kirurge i njohur ruse dhe nga një bashkëpunëtor i saj, i cili preferon që para se cilës seancë mjekësore t'ju ofrojnë pacientëve këtë recetë që përmirëson shikimin. Sipas tyre, kjo recetë përmirëson shikimin dhe parandalon humbjen e shikimit, ja cila është receta që nuk është shumë e kushtueshme. Përbërësi që do t'ju nevojiten janë 100 gram aloe vera, 500 gram arra të grimcuara, 300 gram mjalt dhe 3-4 copa lëng limoni. Mënyra se si përgatitet, gjethet e aloe verës, e cila cilësohet si një bim çudi bërse, i vendosni në një enë me ujë që ka temperaturën e dhomës, dhe më pas shtoni edhe përbërësit e tjerë. Kjo përbërje duhet të qëndroj nga 10-12 ditë në frigorifer. Këtë kur duhet ta konsumoni 30 minuta para se cilit vakt 3 herë në ditë dhe kura duhet të përdoret deri në momentin kur e kuptoni që shikimi juaj është shumë i kthjellët. Kjo është receta e cila do t'ju ndihmoj të përmirësoni shikimin. Kjo recetë do t'ju ndihmoj të përmirësoni shikimin në vetëm disa javë në mënyrë plotësisht të natyrshme. Përbërësi kryesor i kësaj recete është shafrani i indis. Sipas disa hulumtimeve, ky mjekim mund të përdoret në formën e çajit. Përbërësi që do t'ju duhen janë 1 gram shafrani ndije, 1 filxhan ujë. Përgatitja: vendoseni ujin të vlojë dhe shtoni shafranin e indis. Nëse doni shije më të ëmbël, shtoni pak mjalt. Pini disa gota gjatë ditës. Përveç përmirësimit të vizionit, shafrani gjithashtu pastron gjakun, përmirëson qarkullimin e gjakut, ndihmon në trajtimin e artritit, përmirëson nivelin e trigliceridëve dhe gjithashtu kolesterolit dhe ju ndihmon që të keni një kujtesë më të fortë. Shikimi është shumë i rëndësishëm për ju, ndaj duhet të keni kujdes për sytë, sepse sytë janë aparati më i rëndësishëm në trupin e njeriut. Sytë tua ju nevojiten që nga ngastja e makinës, filtrimi me ndonjë djalë apo vajzë të bukur dhe deri tek shikimi i gjërave të reja. Në vazhdim do të gjeni disa këshilla se si të ruani shikimin. Hani mish lepuri, mos pini duhan, vendosni syze dielli për të mbrojtur shikimin tuaj. Bëni kontrole të rregullta të syve. Nëse mjeku ju rekomandon të mbani syze, atëherë duhet i vendosni ato me patjetër. Vëzhgimi rrotullues, uleni dhe mbajeni kokën drejt, fokusojni sytë në gishtin e madh të dorës së djathtë dhe bëni një rreth të plot me të. Këtë ushtrim përsëriteni 5 herë në drejtim të akrepave të orës dhe në drejtim të kundërt. Këtë e përsërisni edhe me gishtin e madh të dorës së majtë dhe kjo do të ndihmoj për të mbrojtur sytë tuaj. Shikimi në afërsi dhe largësi. Qëndroni ulur afër një dritare të hapur me pamje të qartë. Fokusoni sytë në majën e hundës për 5-20 sekonda, përsëriteni këtë 10-20 herë, mbyllni sytë dhe relaksohuni. Gjithashtu kontrolloni frymarrjen gjatë këtij procesi. Merrni frymë gjatë shikimit në afërsi dhe lirojeni frymën gjatë shikimit në largësi. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!